Në Durrës, sezoni turistik veror pritet të startojë me infrastrukturë të cunguar. Ndërmarrja e pastrimit është drejt përfundimit të plugimit dhe dezinfektimit të rërës, por papastërtia është prezente çdo ditë më shumë në vijën bregdetare, nga uraj dhe lani deri tek pista Iliria. Pushuesit thonë se shqetësim përveç mbeturinave mbetet dhe mungesa e rojeve bregdetare, dusheve dhe banjeve publike. Qeshori është i mirë, pasaj vjen koriku gushti, shumë i qelbur. Unë e shkoj që pastrojnë bashkia, i mbledhin këto pisloqe, për desë bëjnë diçka të mirë. Të jetë një qikë më pastër, që do të thotë këtë ujë në pishëm një qikë më mirë, që do të thotë rrugët janë mbushur vetëm me beton dhe nuk e ku kalojnë makinat, duhet i biesh vërdal gjithë ose të përplasesh. Nuk e di si do vej më vonë kur të ngarkohet nga ardhjet nga Kosova, Maqedonia, këto vërdal, po që deri tani ne jemi çik me frikë për këtë problem. Mobilizimi do të ishte më i shpejtë, sepse mundësit të janë, ka punë këtu që nuk kërkohet investim, nuk kërkohet harxhosh lekë, si më thënë, vetëm mobilizim dhe aktivizim në punë për të vendosur çdo vit një rregull më të ri, më të fortë. Një tjetër shqetësim për turistët është dhe mungesa hapësirave publike në bregdetin e Durrësit. Kisha dhe një sugjerim, në qofë se është e mundur që të lijet një qik hapsir më tepër për plajët publike, sepse po thuaj se është dukur fare pjesa teritoriale e plajëve publike, janë vetëm këto private. E thjes njemi, si me thënë, gjdo vitë që tentojnë nga të private të zvoglojnë dhe do pak që kanë betur. Mendoj që duhet puna ata ka më tepër, sepse shqiptarët jetojnë me këtë lloj situatë. Mendoj që edhe duhet shofit në rrugët europiane për shkak se si funksionojnë çdo gjë. Nuk po rregullohet. Tu çdo vit se un vi shpesh vi më tepër sa burri, po shkatrohet çdo vit e vit. Nuk po rregullohet që të vish me kënaqësi, që të vish të rish, që të pushosh. Bashkia e Durrësit ka vendosur në dispozicion për pushuesit vetëm 4 parcela të vogla publike, ndërsa gjithë via bregdetare i është dhënë subjekteve private.